themelova a bisedit. Dhe parë në shëgjëri i qenësuar në Shqipëri për shërbimet e internet, mund të konsiderojnë krim fakti që a bisedit ka lidhur kontratat liqme për të shqitur shërbimet e ti. A bisedit i shëgjëri e sukseshme që ka paguar regullisht taksat, ka punësuar qindra djeme vajzat talentuar dhe u ka shërbyer me përkushtim klientëve të tij. Edhe këtu nuk ka asgjë kriminale. Vendimi i gjykatës kushtetuese u diktua politikisht. Në momentin e përshtatshëm do të publikoj fakte të qarta e kuptueshme që hedhin dritë mbi këtë ngjarje. Për këtë arsye e kam ankimuar këtë vendim në gjykatën e Strasburgut. Unë jam 57 vjeç, kam mbaruar dy shkolla të larta me rezultate të shkëlqyera. Gjithë jetën e kam kushtuar familjes dhe biznesit tim. Jam biznesmen që ditën e parë kur u lejua si vëmendja private në Shqipëri. Për i gati 20 vitesh kam themeluar e drejtuar mediat e grupit tim. Kam bashkëpunuar me mijëra njerëz dhe kam krijuar aq shumë njohje në këtë vend. Kam qenë në pozitë thuajse në opozitë thuajse me të gjithë në gjitha qeverit e tradicionit. Asë njëherë vetëve nuk jam proceduar për do një shkelje penale apo kundërvajti administrative. Asë njëherë vetëve nuk jam qikuar për do një arsye, asë në Shqipëri dhe asë në do një shtetë